Kalani mirë, faleminderit, shumë kënaqësi. Mirë, direkt nga kjo lidhje direkte me Viber, do kalojmë tani tek Sofia, e cila po na pret. Kështu që përshëndesim. Mirëmëngjes Sofia. Mirëmëngjes Sofi. Mirëmëngjesi Ardi, mirëmëngjesi Pranvera dhe të gjithë shikuesve. Po shpresoj që jeni zgjuar mirë dhe keni filluar ditën me një disponim të mirë. Së bashku me mua do të informohemi sa i përket konferencës së nën ndërkombëtare mbi vlerësimin e sigurisë rrugore, sfidat dhe mundësitë. Mirë po për të biseduar mbi zhvillimin e kësaj konference dhe për të gjitha detajet të cilat do të jenë të pranishme në këtë konferencë, pranë kanë drejtorin e Akademisë Tempulli, zotri Muhammed Krasniqin. Fillimisht mirëmëngjesi dhe faleminderit që jeni së bashku me ne për të ndarë informacion. Mirëmëngjesi, faleminderit që keni ardhur për intervistë. Mirëmëngjesi kolegëve në studio, mirëmëngjesi gjithë shikuesve të ATV-s. Faleminderit njëkohësisht që keni zgjedhur këtë temë për të diskutuar në orët e ardhshme të mëngjesit për sigurinë në rrugë, një temë e cila u përket të gjithëve, pa marrë parasysh se në çfarë cilësie ndodhen dhe ku ndodhen në rrugë, ju përket të gjithëve, por sikurse lajmërohet edhe ju, kemi të bëjmë me konferencën e nën të ndërkombëtare, për shkak se prej vitit 2014 kur kemi filluar tashmë me radhë është konferenca e nënt, ku si vjet kemi vendosur të trajtojmë problemin e rrugës si një ndër faktorët edhe shkaktarët e aksidenteve në trafikun rrugor, për shkak se gjithmonë po flitet që faktori njeri, edhe faktori automjet më pak mirë, po edhe faktori rrugë merr pjesë në shkaktimin apo në si kontribues në uljen e sigurisë rrugore, rrjedhimisht aksidenteve në trafikun rrugor. Kjo konferencë, sikurse edhe viteve të tjera, organizohet nga Akademia Tempulli, nga Asociacioni Kosovar i Motorizimit dhe nga Instituti i Sigurisë për Hulumtimin në Sigurinë Rrugore. Dhe është një aktivitet që marrin pjesë edhe institucionet të vendore, vazhdimisht është përkrahur nga institucionet tona në nivelin qendror dhe në nivelin lokal, përfshirë Ministrinë e Infrastrukturës, Policinë e Kosovës, Ministrinë e Arsimit dhe institucionet tjera të cilat merren apo trajtojnë problemet e sigurisë rrugore. Ndërsa në kuptimin ndërkombëtar, sikurse edhe viteve të kaluara dhe kësaj radhe, me thënë të drejtë më shumë kemi ndërkombëtar falës sesa vendor. Janë i ru akademia, që Tempulli është antar, është qendër trajnuese e kësaj akademie botnore për trajnime në transport. Pastaj kemi Këshillin Evropian për Siguri Rrugore, është i rapi programi ndërkombëtar për vlerësimin e rrugëve dhe institucionet e tjera, edhe profesorati, do më thënë akademia, ka një sesion të vetin ku në kam paralajmru pjesëmarrjen edhe nga Universiteti Teknik i Manastirit, Universiteti i Prishtinës, Universiteti Politeknik i Tiranës, Tempull dhe individ dhe institucionet të tjera cilat do të përfaqësojnë në ditën e nesërme. Konferenca do të mbahet në Hotel Sirius në Prishtinë, dhe përveç pjesëmarrjes dhe prezencë fizike, do të ka edhe përmes rrjeteve sociale, do të ketë edhe lidhje direkte, do të thonë transmetim të konferencës direkt. Dhe për ata që janë të interesuar nga largësia, është edhe Zoomi, sigurisht në rrjetet sociale ekzistojnë edhe linkat se si duhet të lidhemi dhe në çfarë mund të marrim vesh nga kjo konferencë. Me fjalë të tjera, tashmë kjo është bërë një ngjarje tradicionale, ka krijuar një histori të vetën dhe është e nënta me radhë dhe është ngjarja e parë, kështu e çdo fillim viti, do të thoja më rëndësishmja në lidhje me trafikun dhe transportin, jo vetëm në vend edhe në region, për shkak se shpeshherë institucionet e ndryshme ndërkombëtare në momentin që kanë për të ndarë diçka me publikun në fushën e trafikut dhe transportit, ata rezervojnë këtë konferencë, si kështë rasti i nesërme, rezervojnë këtë konferencë dhe atë prezantim apo atë njoftim që kanë mendoj me publikun e shfrytëzojnë këtë konferencë për ta ndarë. Duat që shfrytëzoj këtë rastin, falënderoj dhe Biron Kosovare të Sigurimeve, e cila është në mbështetës e kësaj konference, por dhe aktivitete e tjera të cilat në zhvillohen në Kosovë që lidhen me sigurinë edhe transportin në përgjithësi. Siguria rrugore po thuj se është e njëjtë, nuk ka probleme geografike dhe demografike që dallojnë, për shkak se rruga është rrugë, mund të jetë me cilësisë ndryshme, mund të jetë në shtresa të ndryshme, mund të jetë me standarde të ndryshme. Mirë po, për nga destinimi është rrugë. Pastaj automjetet mund të jenë për nga veprimi motorik, fuqia, dizajni të ndryshme, por ai është prapë automjet dhe është në shërbim të qytetarëve.
Njëkosisht edhe faktori njeri, po flas për faktorët tradicionale, edhe faktori njeri mund të jetë ndryshëm për karroca, kombi, gjinia, mosha tjera, po prapë është njeri i cili merr pjesë me veprimet e tij në rrugë dhe është shkaktari numër një aksidenteve në trafikun rrugor. Tashmë kemi hyrë në dekadën e dytë të veprimit 2020-2030 dhe ideja është që të vazhdojmë në shkallë globale me promovimin e sigurisë rrugore që në mënyrë që të ulim numrin e aksidenteve, sepse deri tash në botë, si pas organizatës botnore të shëndetësisë, kemi 1.25 milion njerëz që humbin jetën në këto aktivitet, në rrugët e botës, ndërsa në qovë se nuk zhvillohen këto aktivitete dhe nuk kemi strategji dhe politika qarta për mbrojtjen e qytetarëve në rrugë, atëherë ky numër deri në dekadën e dytë të veprimit mund të shkojë deri në 2 milion viktima brenda një viti, që është një numër më i madh, me fjalë tjera është vrasi më i madh i njerëzimit nga pasiguria në rrugë, nga shkaktimi aksidenteve në trafikun rrugor. Për shkak se aksidentet me fatalitet, pas tyre pastaj janë aksidentet me të lënduar, dhe i kemi aksidentet me dëme materiale që në Kosovë nuk llogariten shumë mirë, po në vendet perëndimore janë një shkatrus, do të thoj, i ekonomisë dhe industrisë së sigurime për shkak të kostës së madhe të cilat bartin këto aksidente, pa marrë parasysh se në çfarë shkallë zhvillohen. Këtu duhet të kemi vëmendjen edhe tek humbja në rast aksidenteve me fatalitet, tek humbja e familjarëve më të dashurve dhe gjendja psikologjike që lë për familjarët për në rast se humbin një të afërm apo një të dashur të familjes së tyre në rast të aksidentit në trafik. Domethënë është një përgjegjësi që na takon gjithë, për shkak se në momentin që dalim në rrugë ne krijojmë raporte, krijojmë edhe kemi edhe përgjegjësi ligjore për veprimet e tona nëse ato janë në ndërshtem me kodin rrugor, rregullat e trafikut dhe shenjat e trafikut. Zotri Krasniqi, ju po ashtu e përmendët krejt anët pozitive të kësaj konferencë realisht dhe të informimit të qytetarëve saj përket edhe rrezikut, po edhe të tjera anë të cilat janë të që duhet realisht të informohemi saj përket të trafikut dhe sigurisë në trafik. Kjo konferencë anët pozitive ka të shumta dhe ne po ashtu duke mbyllur edhe këtë lidhje ne i dëshirojmë të gjithëve shëndet së pari, duke qenë të sigurt në trafik, mirë po edhe i ftojmë ata të jenë sa më të informuar sa i përket të gjitha sfidave dhe rrezikut që mund të shkaktohet nga trafiku. Unë të falenderoj shumë për krejt informacionet që pa ju pyetur hiç, ju vetë kronologjikisht i theksuat. Faleminderit shumë, edhe një herë i ftojmë të gjithë shikuesit që të jenë pjesë dhe të informohen sa më shumë sa i përket sigurisë, mirë po edhe të tjerave situatat të cilat mund të jenë të papritura në trafik. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit edhe juve. Do t'i ozej atë gjithë ata të cilët janë në rrugë në këto kohë të dimrit, për shkak se mund të kemi ndryshime të temperaturave, të janë të përgjegjshëm për veprimet e tyre, për shkak se jemi në kohë të dimrit dhe kushtet atmosferike mund të ndryshojnë prej çasti në çast, kështu që të janë të përgjegjshëm në momentin që janë në rrugë, për shkak se ata bartin përgjegjësi lidhur me veprimet e tyre. Faleminderit edhe juve, faleminderit edhe studios edhe gjithëve. Faleminderit edhe një herë. Atëherë, ardhi dhe pranvera, ne u informuam krejt sa i përket kësaj konference të nëntë ndërkombëtare mbi vlerësimin e sigurisë, sa i përket kësaj teme, unë ftoj të gjithë shikuesit që të jenë pjesë e konferencës, mirë po edhe të informohen në përgjithësi sa i përket sigurisë në rrugë, për të evituar aksidentet e mundshme apo edhe fatalitetin. Nga kjo lidhje drejt për drejt, unë e kaloj linjën tek ju në studio. Faleminderit Sofia. Faleminderit edhe ju që qëndruat me ne, miqë dashur. Ne do të jemi sërish nesër deri atëherë. Mirupafshim. Mirupafshim ditën e mbarë.